I përloti të gjithë me zërin e saj teksa këndonte brenda bunkerit të strehimit, publikojt video voglushes ukrainase që po thyen rjetin. Një vajz ukrainase i ka përlotur të gjithë me talentin e saj. Ajo shkëlqiu me zërin e saj teksa këndonte Let It Go në një koncert bamirësie në Poloni. Vajza vogël e njohur vetëm si Amelia, performoi këngën nga filmi animuar Frozen në një përpjekje për të ngrohur zemrat e gjithve, teksa ishin strehuar në një bunker duke ju larguar luftës. Tani, Amelia është filmuar duke kënduar para një turme të madhe, pasi ajo dhe familia e saj u larguan për të qenë të sigurt në Poloni. Një grua e quajtur Marta ndau videon originale në Facebook të njëjtën duke shpjeguar se kishte marrë lenga nëna e Amelis. Ajo shkroi, që nga fjala e parë në strehën e bombave erdhi heshtja e plot. Të gjithë e lanë më njëm punën e tyre dhe dëgjonin një këngë nga kjo vajzë që po rrezatonte dritë. Dhe burrat nuk mund t'i mbanin lotët. Në video Ameli këndon ëmbël por me besim, duke dhënë një version të përsosur fjalësh të përkthimit në gjuhën ukrainase. Të gjithë ndalojnë për të dëgjuar vajzën, mosha e së cilës nuk dihet.